Shikues të News24, mirëmëngjes, do të jemi së bashku për të përcjellë tek ju. Shtypin e shkruar do të njihemi me titujt më të rëndësishëm të gazetave më të rëndësishme në vend, dhe si gjithmonë tani si me gazetën shqiptare për të njohur me titujt kryesor të saj, harta e familjeve kriminale në Shqipëri. Me këtë shkrim hapet gazeta shqiptare për ditën e sotme, për këtë të diel. Raporti politika penale, zbutje e dënimesh në 10 vitet e fundit. Fondacioni Shoqëria e Hapur, organizatat kriminale investuan në bizneset të lishme. 3 organizata kriminale në Tiranë, 1 në Durrës dhe 1 në Fierësh. Ky shkrimi kryesor i gazetës shqiptare në brendësi të faqes 11 do të mund të lexoni për të vijuar më tej. Pensioni social, 5 kushtet për ta përfituar dhe dokumentet. Ja udhëzimi i Institutit të Sigurimeve. Çdo person duhet të paraqes një herë në vit deklaratën për gjendjen ekonomike, është shkrimi i faqes 8. Eci më tej me të tjerë tituj të rëndësishëm, rreshjet 3250 shtëpi dhe biznese në ujë. Rama javë fajin qeverisë teknike për mbytjet faj edhe i zjarreve të verës. Moti i keq, presidenti Meta inspekton situatën në Fier dhe Berat, është shkrimi faqes 4 nga Darina Tanushi, do të mund të lexoni në brendësi të gazetës shqiptare. Intervista Vasilika Hysi, reforma në drejtësi ishte si një universitet i dytë në faqen 6 dhe 7. Në faqen 9 do të mund të lexoni shtohen kontrollet, tatimet nisin gjobat në janar, përfitoni nga amnistia. Dëmet pas shiut Basha duhet ndërhyrje urgjente nga qeveria, e lexoni në faqen 5. Monumentet për mbytjet ujë nxirret me pomp nga kishat e Voskopojës, në faqen 12 do të mund të lexoni. Eci më tej me opinionin e ditës, është një tjetër shkrim në brendësi të faqes 21 do të mund të lexoni nga Rovena Hoxha, varfëria si forma më e hapur e dhunës ndaj popullit. Opinioni i ditës nga Xhevat Mustafa, shteti pa mirëqenie, as pak ai që duam, në faqen 22, si dhe ekskluzive Martin Camaj, pse nuk pëlqehet letërsia ime në Shqipëri, është një tjetër shkrim, dokumenti vitit 1990, do të mund ta lexoni në brendësi të gazetës shqiptare. Kështu kemi përfunduar me gazetën shqiptare, teksa u njohot me titujt më të rëndësishëm të saj, për të vijuar me një tjetër gazet, hidhemi te gazeta Panorama, njihemi me titujt kryesor të saj. Ndahen 1922 tapi, legalizimet, pronarët marrin $10 milion. Zbardhen 4 vendimet e qeverisë, fondi rekordi kompensimit, në dhjetor ndahen $10 milion. Legalizohen edhe 1922 ndërtime pa leje në 12 qarqe, është ky shkrimi i faqes 8. Vijmë tej me të tjerë tituj të rëndësishëm, për mbytjet qeveria dëmshpërblim për familjet. Rama të përgatitet fatura në faqen 2, 3 dhe 4 do të mund të lexoni. Presidenti Meta zbret në terren, takime në qarqet Fier dhe Berat, sa i takon në fakt përmbytjeve të ditëve të fundit, për të vijuar më tej. Në faqen 11 do të mund të lexoni trafiku në det, përgjime për drogën edhe nga Greqia, zbardhen bisedat e trafikantëve në faqen 11. Gjykata u filmua duke keq trajtuar fëmijët burg edukatores në faqen 9. Eci më tej, historiani amerikan tregon takimet me Nexhmien dhe mbretëreshën Geraldine, si mbronin Enverin dhe Zogun. Rëfimi i Bernd Fischer për liderët shqiptar që nga koha e luftës, vlerësimet për qeverit, Berishën dhe Ramën, e lexoni në faqen 20 dhe 21. Prokuroria të shpallur në kërkim hetim pasurisë për 3 ish-drejtuesit e policisë në faqen 10, e lexoni këtë shkrim. Shohim tani nga Edmond Tupja një tjetër shkrim, plerhologji nga Edmond Tupja në faqen 19. Si dhe opinioni i radhës, antibiotikët në rrezik, bakteret po mposhtin mjekësinë, është ky shkrimi i faqes 19 dhe i fundit në fakt i gazetës Panorama. Mirë, përfunduam dhe me gazetën Panorama, hidhemi te gazeta Koha Jon, shohim titujt kryesor të saj, të kapësh pas përmbytjes. Me këtë shkrim hapet gazeta Koha Jon për ditën e sotme, në faqen 3 do të mund të lexoni. Presidenti Meta në zonat e përmbytura në Fier dhe Berat, jeta e qytetarëve është e para. Kjo është deklarata e bërë e presidentit Ilir Meta gjatë inspektimit bërë ditën e djeshme në qytetin
e Beratit, sa i takon përmbytjeve dhe pasojave që kanë sjell këto përmbytje në këto zona për të vijuar mëtej. Edi Rama, më e keqja kaloi, tani të llogarisim dëmet në zonat e dëmtuara. Është kjo deklarata e kryeministrit Rama në faqen 7 e lexoni. Erion Velia, njeriu i punëve në Tiranë, në faqen 24. Shojmë të tjerë tituj: Kultur, një princ që na buzëqesh, libri me tregime e Izia Çelës nga Rudolf Marku në faqen 16. Vlerësimi i Gjinxhonit i akordohet titulli i mirënjohjes nga Këshilli Gjyqësor i Kosovës në faqen 15. Kryetarja e LSI-s Kurremadhi, qeveria të mos humbas kohë ndihmë urgjente banorëve në faqen 9, do të mund të lexoni rreth këtij shkrimi. Në faqen 6, kreu i Partisë Demokratike Basha, Rama të mos e shoh situatën e përmbytjeve nga asfalti. Është kjo deklarata e bërë nga kreu demokrat Lulzim Basha, e lexoni në faqen 6. Kështu me këtë shkrim mbyllet edhe për sot në fakt gazeta Koha Jon. Shohim tani gazetën Sot. Tensionohen marrëdhëniet mes Ramës dhe Metës. Presidenti shtyn dekretimin e kreut të Shish. Partia Socialiste paralajmëron rrudhjen e kompetencave për ish kreun e Lëvizjes Socialiste për Integrim, lexoni në faqen 5. Vetingu komisioni kushton vëmendje të veçantë gjyqtarëve që kanë shqyrtuar dosje të rëndësishme. Kontrolle nëse kanë rënë pre presioneve, e lexoni në faqen 4. Vjojmë të Spartak Ngjela jap se shembulli i arrestimeve në Maqedoni po afron drejt Tiranës. Disa politikanë pakt me Moskën për të ndalur reformën, arrestimet janë gati. Është kjo deklarata e bërë nga avokati Spartak Ngjela, e lexoni në faqen 3 të gazetës Sot. CIA nxjerr biografinë e Enver Hoxhës, ishte inteligjent dhe shumë nizor. Ja si Hrushovi ka kërkuar informacione për të në Jugosllavi në vitin 1947. Është shkrimi i faqes 12 dhe 13, do të mund të lexoni të tjera detaje rreth këtij shkrimi për të vijuar mëtej me faqen 8 dhe 9, brenda së cilës do të mund të lexoni: u i paralizon vendin mbi 3000 banesa të përmbytura. Izolohen fshatrat dhe evakuohen 1500 banor, dëme në 40 biznese. Jugu i vendit prej 3 ditësh është paralizuar nga përmbytjet masive, si rrjedhoje daljes nga shtrati i lumit Vjosa, qindra banesa në zonën e Vlorës, por edhe të Fierit janë përmbytur. Këto dhe të tjera detaje i lexoni në faqen 8 dhe 9 të gazetës Sot. Shohim të tjerë tituj të rëndësishëm në fakt të kësaj gazete për ditën e sotme. Përfundon zyrtarisht mandati Adriatik Llallës, varësit përgatiten për largimin e tij. Partia Socialiste në pritje të rezultateve të vetingut për krye prokurorin, është shkrimi i faqes 2. Fortuna në administrat zbret në shëndetësi, grupe inspektimi për kontrollin e punës së mjekëve dhe infermierëve. Ministrat mobilizojnë bazën. Është ky shkrimi i faqes 7. Reforma në administrat ka zbritur edhe në shëndetësi. Pak kohë më parë, kryeministri Rama ka shkarkuar drejtorët e spitaleve, ndërkohë që radhën tani duket se kanë edhe punonjësit e tjerë të sektoreve të ndryshme në shëndetësi. Ligji i ri për strehimin social, qeveria miraton 6 programe, ja kategoritë që mund të përfitojnë, e lexoni në faqen 10. Enver Shëngjergji, ministria Kumbaro nuk një krijuesit, nuk e mbështeti asnjëherë muzikën shqiptare. Është ky një tjetër shkrim i faqes 4 të kësaj gazete. Në faqen 20 do të mund të lexoni: Leonard Toska me këta drejtues merr fund shtanga. Eles Gjoza të ja përgjend dorëheqjen, është shkrimi i faqes 20 të gazetës Sot. Shohim komenda analizë në faqen 16 dhe 17 do të mund të lexoni: nga Besi Bekteshi rrëzohen ura tenderësh, jo urat e mesjetës dhe diktaturës. Si dhe nga profesor Agonezha, PDLSI baras me fatkeqësi. Politika e ultimatumeve është një tjetër shkrim nga Bardhyl Bejko, e lexoni në gazetën Sot. Është në fakt shkrimi i fundit i kësaj gazete për ditën e sotme.
Kemi përfunduar edhe me gazetën sot, ne do të shkëputemi në këtë momente për një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me të tjerë tituj gazetash. Transmetim të drejt për të njohur tani me të tjerë tituj të rëndësishëm të gazetave më të rëndësishme në vend, shohim gazetën Tema. Njihemi me titullin kryesor të saj, rreziku nuk ka kaluar ende. Nis identifikimi i dëmeve nga përmbytjet është shkrimi i faqes 3. Në faqen 6 do të mund të lexoni: rruga e Mëndafshit, Kina, u hap rrugë 3 miliard eurove në Ballkan. Zëvendës kryeministre Mesi në samitin me 16 krye shtetesh, është shkrimi i faqes 6. Rëfimi Antonio Beluski ju tregoi arbreshët e Italisë, Greqisë dhe rritin bizantin në Kalabri që mban gjallë shqiptarinë, shkrimi i faqes 10. Michael Flynn, generali me 18 medalje që po të meron familjen Trump, është ky shkrimi i faqes 14. Për të vijuar më tej nga Merobanze, do të mund të lexoni sinjalet konfuze për fatin e krye prokurorit, të shkrimi i faqes 8. Nga Iliru Zeiri, një vit pa Andrean, në faqen 8, gjithashtu do të mund të lexoni Alfred Pejza për Xhelal Mziun dhe Edi Ramën, është shkrimi i faqes 9 të kësaj gazete. Në faqen 9 do të mund të lexoni Skënder Mingjozi, përmbytjet një dënim njerëzor dhe jo hynor, është ky një tjetër shkrim i radhës i kësaj gazete. Reportazhi më akthi një natë morti në rrugën Tiranë-Durrës në faqen 6 dhe 7. Amnistia ndaj krimeve zgjedhore mban gjallë blerjen e votës në Shqipëri, shkrimi i faqes 3. Me këtë shkrim ka përfunduar në fakt edhe gazeta Tema, jeni njohur me titujt më të rëndësishëm të saj. Shohim tani Panorama Sport, njihemi me titujt më të rëndësishëm sportiv. Skënderbeu pa mëshirë, titulli i drejt Korçës. Me këtë shkrim hapet Panorama Sport për ditën e sotme për këtë të diel. Korçarët vrasin kampionatin, thyejnë kampionët në fuqi dhe aratisen plus 8 pikë. Vjoj mëtej Daja donin të na destabilizonin, u përgjigjëm në fush. Milinkovic në dorë të Gjicit, Bakaj kemi probleme në mbrojtje. Taku në versionin Bomber, James jemi më të fortët. Si dhe sherë për para ndeshjes, Kuksianët u sulmuan kur po ushqeheshin, në faqen 2 dhe 5 do të mund të lexoni. Vjoj mëtej analizë Skënderbeu ka dominuar mes fushën, Kuksi vua në sulm nga Gimcana, e lexoni në faqen 4. Fitore historike e ekipit të Ndreut në Durrës, supergoli i Rančićit zhyt të utën. Kamza si në ëndër, gdhine dyta, shkrimi i faqes 6 dhe 7. Flasim tani për peshngritjen, qerima i 6 i Calja, hum djenjat, është shkrimi i faqes 12, do të mund të lexonim. Angli United ka shtërreton Arsenalin në faqen 16. Spanjë, Barcelona ngec, por Reali nuk përfiton në faqen 19. Juventus prapaskena, Higuain sher me Insinjen, e lexoni në faqen 15. Në faqen 9, flamurtari Idrizi takon Ramën, Duka është në panik, është ky një tjetër shkrim i radhës sportiv, si dhe Partizani, Starovas, një ekip mbi ne, por i ngrihemi, është shkrimi i faqes 8 të gazetës sportive më të madhe në vend, Panorama Sport. Kemi përfunduar edhe me gazetën Panorama Sport, për collëm të kjo titujt më të rëndësishëm sportivi, rikthehemi dhe risjellim dhe njërë në vëmendje gazetën shqiptare, shohim edhe njëherë titujt më të rëndësishëm të saj. Harta e familjeve kriminale në Shqipëri, është ky shkrimi kryesor me të cilën hapet gazeta shqiptare, raporti, politika penale, zbutje dënimesh në 10 vitet e fundit. Fondacioni i Shoqëria e Hapur, organizatat kriminale investuan në bizneset të ligjshme, 3 organizata kriminale në Tiranë, 1 në Durrës dhe 1 në Fier, është ky shkrimi kryesor i gazetës shqiptare. Vjoj mëtej, pensioni social, 5 kushtet për ta përfituar dhe dokumentet. Çdo person duhet paraqes një herë në vit deklaratën për gjendjen ekonomike, nga Ornela Manjani, e lexoni në faqen 8. Vjoj mëtej reshje 3250 shtëpi dhe biznese në nuj, Rama javë fajin qeverisë teknike, përmbytjet faj edhe i zjarreve të verës. Moti i keq presidenti Meta inspekton situatën në Fier dhe Berat, nga Darina Tanushi do të mund të lexoni në faqen 4 rreth situatës dhe përmbytjeve në ditët e fundit në të gjithë vendin.
Vjoj më tej, intervista Vasilika Hysi, reforma në drejtësi ishte si një universitet i dytë në faqen 6 dhe 7. Shtojnë kontrole, tatimet, nisin gjobat në janar, përfitoni nga amnistia në faqen 9. Dëmet pas shiut, Basha duhet ndërhyrje urgjente nga qeveria është shkrimi i faqes 5. Monumentet për mbytjet u nxirret me pompë nga kishat e Voskopojës është shkrimi i radhës i faqes 12. Dokumenti 1990-ës ekskluzive Martin Camaj, pse nuk pëlqehet letërsia ime në Shqipëri në suplementin e gazetës shqiptare do të mund të lexoni këtë shkrim për të vijuar me opinionin e ditës nga Rovena Hoxha, varfëria si forma më e hapur e dhunës ndaj popullit. E lexoni në faqen 21. Nga Xhevat Mustafa, Shtypi, mirëqenia s'pak ai që duam, është shkrimi i faqes 22 dhe i fundit i gazetës shqiptare për ditën e sotme për këtë të diel të datës 3 dhjetor. Kështu kemi përfunduar me gazetën shqiptare dhe jo vetëm me të gjitha gazetat për ditën e sotme, përcollëm titujt më të rëndësishëm të tyre. Bashkë do të shihemi në edicionet informative.